Sonde në fakt ndodhi ajo që pritej, ndërkomunale Bushat, Landfilli Bushatit sot ka ndaluar të gjitha makineritë për të depozituar mbetjet në Landfill. Në fakt un kam 4 javë, domethënë kjo është e 4-ta javë që jam përpjekur ditë për ditë duke komunikuar në mënyrë zyrtare me disa institucione. Dhe rezultantja është papërgjegjshmëria e gjithë secilit prej institucioneve për të arritur deri këtu ku ne do të kemi vështirësi ekstreme dhe jemi pranë një katastrofe mjedisore për Bashkinë e Shkodrës, për qytetin dhe për të gjitha njësitë administrative. Edhe sot un kam vijuar të komunikoj drejt për drejt me prefektin e qarkut të Shkodrës zonjën Malinda Angoni. Kam komunikuar në mënyrë shkresore të drejt për drejt me Këshillin Bashkiak, me komisionet përkatëse duke i kërkuar në mënyrë urgjente mbledhjen për të diskutuar çështjen. Kam komunikuar me zotin Klosi, komunikimi më i fundit ishte para rreth 1 ore, ku i kam kërkuar që ne të ulemi dhe të diskutojmë njëherë për zgjidhjen e një çështje sensitive për të gjithë qytetarët dhe për të gjithë banorët, jo vetëm Bashkisë së Shkodrës, por të gjitha bashkive. Kam komunikuar me AKUM, me AKUM-in, përkisht një agjenci që ka përgjegjësinë për këtë. Edhe sot, edhe dje dhe gjatë gjitha ditëve, duke të kaluar të gjitha limitet që lidhen jo vetëm me aspektin administrativ, por edhe trajtimin njerëzor, një komunikimi njerëzor të detyrueshëm institucional për të zgjidhur një çështje të rëndësishme. Kam komunikuar me sekretaren e përgjithshme të Ministrisë së Infrastrukturës për të bërë të mundur që të zgjidhim një çështje. Ndodhemi sot para në hyrje të Landfillit dhe kemi mjetet e bllokuara që sonte. Sot janë aktualisht 6 mjete dhe ndërkohë të tjera po vinë. Ajo që un kërkoj dhe apeli im është që çdo çështje ka një zgjidhje. Zgjidhja që un kërkoj është që menjëherë të gjitha bashkitë bashkë me prefekturën, bashkë me përfaqësuesit e ministrisë, me AKUM-in, ashtu sikurse gjithmonë të vijojmë të punojmë të bashku për të zgjidhur një çështje, sado sensitive qoftë, gjithmonë e ka një zgjidhje. Zgjidhje që është teknike dhe është zgjidhje ligjore. Un kam komunikuar me dy bashki. Me bashkin e Lezhës, me kryetarin, kam komunikuar me bashkin e Malësisë Madhe. Malësia e Madhe depoziton me çmim të pandryshuar. Kjo konfirmohet sot edhe nga ata që punojnë dhe depozitojnë, konfirmohet edhe nga kryetari, nga një kontratë që ata kanë në vijim dhe nuk mund të jetë ndryshe për një bashki, ndërkohë që Landfilli punon për të gjithë. E njëjta gjë më rezulton nga bashkia Lezhë. Bashkia Lezhë nuk konfirmon dakordsin për Landfillin dhe për rritjen e çmimit, si pa argumentuar dhe si pa mundësi për të paguar diçka që nuk i takon, për të cilën ka dyshime dhe për të cilën nuk ka transparencë dhe nuk dihet se për çfarë do të paguajnë ato para. I lëm të gjitha. Ajo që është shumë e rëndësishme është që në mënyrë urgjente do duhet të mbledhemi menjëherë, në mënyrë që të zgjidhim një çështje që nuk është vetëm e Bashkisë së Shkodrës, është e territorit të qarkut Shkodër dhe qarkut Lezhë. Ju përmendët një sër institucione, është më e rëndësishme është ministri Klosi në këtë mes. Cila është përgjigjja e tij nëse ke patur një të tillë, sepse është ministria që ka drejt për drejt ngarkim mjedisin? Të gjitha ministritë dhe të gjitha institucionet kanë përgjegjësinë e vet. Koordinimin duhet të duhej dhe pres që ta kryej prefekti i qarkut të Shkodrës. Kam një lutje për këtë dhe vazhdoj ta kem, se mendoj që në diskutim teknik gjithçka zgjidhet. Nëse nuk përballim me çështjen, ky është një problem shumë i madh dhe do duhet të zgjidhim pasaj zgjidhje alternative që nuk bazohen në një mënyrë të mirë pune. Ne duam të punojmë me ligj. Nga ana tjetër, ministri Klosi ka përgjegjësinë që i takon ajo ministri. Komunikova, më tha që do të komunikoj në mënyrë që të gjejmë një zgjidhje dhe pastaj të diskutojmë në mënyrë teknike. Ka kaluar një orë gjysmë, unë mendoj që është e detyrueshme tashmë që të zgjidhim një zgjidhje. Për sonte, për ditën e vazhdim dhe më pas në mënyrë teknike ne të diskutojmë. Un jam bashkia e parë në qarkun e Shkodrës që kemi diskutuar për rritjen e çmimit para një viti e gjysmë, kemi nisur një proces 6 mujor diskutimi teknik por edhe me qytetarët. Është shumë e domosdoshme që të bëjnë të njëjtin proces. Dhe kjo lidhet qoftë me mirë menaxhimin e mbledhjes, por edhe mirë menaxhimin e depozitimit. Un dua t'ju kujtoj që Bashkia e Shkodrës është e vetmja bashki që nuk ka asnjë lek borxh për depozitimin e mbetjeve. Është e vetmja bashki që ka respektuar të gjitha kontratat gjithmonë. Është depozituesi më i madh i mbetjeve në Landfillin e Bushatit. Prandaj kjo është domosdoshmëri për zgjidhjen e një çështje që lidhet me të gjithë, lidhet me mjedisin. Nëse kemi plerat
në mes të qytetit të Shkodrës, nuk di të them se ka ndonjë çështje më të madhe se sa për të diskutuar kur bëhet fjalë për sigurinë edhe mjedisin. Është një fenomen që po përsëritet, rrezikon përsëritet edhe në vazhdimsi. Duhet marrë një zgjidhje përfundimtare ligjërisht që të mos bëhet vendimi një këshilli bashkiak siç është ai Vaudesit, shkaktari të tilla përplasjeve dhe do të ligjor apo në fund fundit Bashkia Shkodrës si depozituesi më i madh të mund nis ndërtimin e një landfilli të saj dhe të mos ketë tilla përplasje. Gjithmonë ka zgjidhje të ndryshme teknike. Ne kemi një landfill. Në momentin që flasim, landfilli është në punë. Nuk mendoj që është një zgjidhje e pranueshme hapja një landfilli të ri, ndërkohë që kemi një landfill që ka problemet e veta dhe do duhet t'i adresojmë problemet e këtij landfilli. Nga ana tjetër, pjesa tjetër që lidhet jo vetëm me vendime, vendimi i parë është revokuar, un kam marrë një njoftim mbrëm. Vendimi i dytë i jep tagër Këshilli Bashkiak, i konfirmuar nga prefekti i qarkut të Shkodrës, për këtë do pres përgjigjen nga prefekti nesër, i konfirmuar tashmë kjo nga komunikimi që un kam pasur edhe me punonjës që punojnë në njësinë administrative në bashkinë e Vau të Dejës, ata kanë dhënë këtë tagër ndërmarrjes që është kontraktuar si një ndërmarrje private. Ne po flasim për një aset publik dhe po flasim për një shërbim publik. Të gjithë ata që kryen shërbimin si të kontraktuar kanë detyrë të përgjigjen asaj që vendoset nga publiku. Publiku vendos çmimin. Bordin askush nuk e di, edhe kryetari i Lezhës po më thoshte kush është në bord, ne duhet jemi aty për çënë vendimarrje. Ne nuk po kërkojmë asgjë më tepër, ne kërkojmë që të diskutohet dhe të themi nëse ne do shpenzojmë 2 lekë më tepër, për çfarë do i shpenzojmë, ku do i shpenzojmë. Nëse kërkohet një ndihmë patjetër, por kjo të bëhet në mënyrë korrekte ligjore, që dhe ne kur ti themi të gjithë banorëve të Shkodrës, banorëve të Lezhës, malësisë madhe, që të gjithëve, ti themi që këto para na duhet Na duhen për të bërë ndriçimin e kësaj rruge për të arritur të gjitha makinën në landfill. E zëm. Na duhet për një shtesë makinerie për të shtypur të gjitha mbetjet. Na duhet, pra, do duhet të adresojmë çështjen ashtu sikurse është në mënyrë transparente. Kjo i jep tagër çdo këshilli bashkiak, i jep tagër çdo bashkie për të marrë vendimet e duhura. Në situatën në të cilën ndodhemi, mendoj që s'ka asnjë kuptim të ndalojmë mjetet në mënyrë që mbetjet të mbigelen në rrugë. Kjo nuk është zgjidhje dhe nuk është zgjidhje. As për Bashkinë e Shkodrës, as për Vaun e Dejës, as për Lezhën, as për Malsinë e Madhe, nuk është zgjidhje për ministrin, nuk është zgjidhje për ministrin e infrastrukturës, nuk është zgjidhje për prefekturën Shkodër. Ajo që unë po kërkoj është diskutimi i menjëhershëm, urgjent, për sa kohë që përsëri nuk merr kuptim që çfarë është ky ngut, kaq i madh për të ulur traun, ndërkohë që kam 4 javë që kërkoj një gjë të tillë.